Në bazë domthonë karrierës tonë dhe përvojës tonë që ke hoxhëndruar, të cilat janë shenjat që tregojnë se një shoqëri po e humb rolin reformues të besimit? Shikoni, kur fillojnë të paraqiten dukurit negative në një shoqëri, kur fillojnë të paraqiten divergjenca në një shoqëri, kur fillojnë gjërat të kthehen mbrapsht, kur fillojnë të vlerësohen të këqijat si të mira dhe të mirat si prapambeturi, kur fillojnë të japin pozit atij që nuk e meriton, kur fillojnë ta marrin si shembull atë i cili është i dal prej rruge, i devijuar, atëherë këto janë disa nga simptomet pra se kemi të bëjmë me prapambetje të një shoqërie dhe fillim apo hapje të derës së mbrapsht me një fjalë për këtë shoqëri.